Sot e kemi një vizit prefektit Kuksit, zotit Zenel Kuçona me bashkëpunëtor me sekretorin e prefekturës, gjithashtu dhe ish kryetori Gjilonit, zotit Haziri, njëri nën kryetori LDK-s. E kemi një pjesë të aktiviteteve që sot do të zhvillojmë. Natyrisht sot është një matmorsi, një ditë e shënuar e fillimit të rezistancës, po është edhe përvjetori i Shaqir Shabonit, cilën ne do ta përkujtojmë në akademi me pjesëmorrje edhe të prefektit Kuksit edhe i shkretorit Haziri që do të jemi bashkë në sollën në kuvendit komunal me pjesëmorrje edhe qytetore edhe të kuvendit komunës së qeverisë komunale. A pritet ndonjë bashkëpunime si bashkisë Kuksit dhe Vitis? Na ka herë kemi fillu bashkëpunimet vllaznore i kemi edhe me prefektin po edhe me bashkinë. Sigurisht se do të kemi bashkëpunime edhe tjera institucionale në sferën e kulturës, në sferën e sportit të tjera që vetëm se kemi fillu mi zhvillu. Atëherë ishte një takimi për zemërt me kryetarin Sokola Liti, me gjithë administratën, në kuadrin e me ambasadorin zotit Shabani, në kuadrin e bashkëpunimit të gjithanshëm, kulturor, artistik, sportiv, ekonomik, në bashkëpunimin mes komunës Vitis dhe bashkisë Kuksit, bashkisë Tropojës, bashkisë Sasit për këto probleme që sapo i përmendëm. Bashkëpunimi është shumë mirë dhe do të vazhdojë në fushën praktike. Është nderë 11 marsin ta kujtojmë, me nderë me lavdi, faleminderit shumë prezencën e juaj, faleminderit zoti Sokola Liti, faleminderit Lutfi Haziri dhe gjithë qytetarë të Anamarovës me 11 marsit kujtohet, përkujtohet edhe i nderuari dhe i respektuari gjithë kombit Shaqir Shabani. Është një kënaqësi e veçantë që 11 mars të rikthehemi në vit i për të përkujtuar vitin e parë të mungesës njeriu që rezistoi korave dhe që u bë simbol i veprimtarisë për liri dhe pavarësi, dërsa sot natyrisht prefekti i Kuksit, kryetari i Vitis dhe ky organizim nderon në veçanti 11 marsin që ditë e shënuar në vendin tonë, në Republikën tonë.